Dhe kur mora çmimin, kur mora çmimin pasaj çmimin e parë, isha zhveshur, po dilja për jashtë, por te ikur ku më thot portieri, "Moj më thot mua, po kërkoja ku është bicikleta se atë kishin bicikletën." Më thot mua, "Po të kërkojnë në skenë shpejto." Me vrap i thashun, po unë nuk kam çmim, i thashun se paradite nuk na u tha ndonjë gjë. Jo, të kërkojnë. Kur shkoj aty, më thot Ferdinand Dedaj, i shkreti, hajde shpejt, më thot mua, "Pse? Dola shumë në skenë, pse?" Thot mua, "Taknosh edhe një këngën." Dhe ta sillim edhe një herë për publikun. Pasa në sot, lumi të fshatit ti, nga fushat vin vajzat sot, djerë sa në balë ju ndrinë.